O shtazë, ç'po bën kështu? Ç'e ke bërë këtë këtu qilar lope? Edhe më motrushe mirë se erdhe. Ka marrë ca ëmbëlsira, janë shumë të mira. Do të keq e mam. Po mirë, moj mirë, ke marrë për të ngrënë sa të farmakosësh. Po nuk e mblidhje do të çik bëni, pastaj të ulje të haje, të haje. Po fëmijë të vegjël He ke. says my booty. Erva, ja dhe viçi, qilari ja dhe viçi. Po mirë, moj, o koktrashë. Ç'ke moj? Ke, më ke vënë burrin po lan enët. Hm? Po këtë vija s'kisha njeri tjetër këtu. Ai mundova të gjeta. Së vjen turpë moj, ndaj jeve, shiko ka llogre se do na vërviti për jashtë të shtëpisë edhe mua dhe tyja. Nuk me se është një njeri shëndeti. Boll hëngre, moj boll, kjo është e lumja, pse ma hëngre këtë? Ti shëndoshesh. Ashtu shëndon se ti je rje lopët ti. Çu, më çu, më më që këtë vënë se më ka kapur të kokës. Ti tani sa erdhe? O, po, Ulu do, kjo do çoj. vete të ndërrohem edhe sa të vi të kesh mbledh vendin, për ndryshe nisu. Bashkë me Ja, viçi vogël.